Ky është vendi ku po qëndron prej 6 ditësh monumenti Nën Terezës, i cili ndodhej prej vitit 2003 në krahët të Universitetit Politeknik. Vepra e Thoma Thomajit janë shënonshtruar restaurimit në studiot e skulptorëve jashtë këtyre ambienteve, në oborrin e qendrës, ndodhet edhe vepra tjetër ajo e Luan Mulliqit, e cila u hoq nga aeroporti Nën Tereza. Për ministren Mirela Kumbaro, të dyja veprat po i nënshtrohen ndërhyrjes, por teksa destinacioni Nën Terezës së Universitetit dihet, ajo që ndodhej në Rinas nuk ka ende një vend të përcaktuar. Ende nuk e kemi marrë vendimin final, edhe sepse duam të konsultohemi sigurisht edhe me vetë skulptorin Mulliqi për vendosjen përfundimtare. Ndërkohë kemi konstatuar nga vlerësimi që u bë nga ekspertët që të dy shtatorët kishin nevojë për restaurim, sidomos shtatorja e Luan Mulliqit. Nga ana tjetër, Agim Rata, drejtori i Qendrës së Riprodhimit të Veprave të Artit, shpreh se gjendja teknike e Nën Terezës së Rinasit nuk është as pak e mirë. Ai deklaron se vepra që u krijuan në vitin 2007 është realizuar në mënyrë amatoreske. Ka ndodhur një çudi që rrallë herë ndodh në art, sidomos në për monumente, mbi bronz është lyer me antirruxhë. Me për të maskuar gjithë defektet, do me thënë për të hidhë syve qytetarëve, së cilëve i ka kushtuar jo pak kjo vepër. Rokada e Nën Terezave erdhi pas një vendimi të qeverisë si pjesë e të gjitha ndërhyrjeve që po bëhen për vizitën e Papa Franceskut. Në 10 shtator, vepra e Nën Terezës së Thoma Thomajit do të vendoset në Rinas, e nga kjo datë jo vetëm në Tiranë, por edhe në qytetet e tjera të vendit do të vendoset dekori dhe nisin aktivitetet që paraprin vizitën historike të atit të shenjtë.